Negativizimi nga COVID nuk është betejë e fituar. Pasojat mund të shfaqen edhe pas 4 javësh. Problemet më të mëdha shkaktohen në tru. Mjekja neurologe Entela Basha thot se 30% e të shtruarve aktualisht në pavionin e neurologjisë janë pacientë të cilët kanë dalë nga spitalet COVID. Vjen re disa sëmundje të tjera mbas javës së 4, javës së 8 të kalimit të COVID-it, që kanë të lidhura kryesisht me trombozat në pjesë në organe të ndryshme. Në shërbimin tonë neurovaskular, mund të them që 30% e pacientëve që kemi aktualisht të hospitalizuar janë pacientë që kanë kaluar COVID-in nga 4 deri në 8 javë përpara. Basha tregon shkaqet se ndodhin këto probleme pas negativizimit nga virusi. Ajo që kemi vënë re te pacientët që kanë ardhur është që një pjesë e mirë e këtyre pacientëve nuk e kanë vazhduar mjekimin apo terapinë të këshilluar nga specialistët, duke shkaktuar ndryshime që ne i themi të hiperkoagulabilitetit të gjakut, të trashës së gjakut, që mund t'i thot populli, dhe duke u bërë shkak për pjesën e trombozave. Një nga pasojat e tjera që shkakton COVID është tjetërsimi i nuhatjes. Më rallë ndodhë ndryshimi i shijes. Këto pasoja janë të pacientëve të cilët e kanë kaluar COVID në stad të lehtë. Pacientët që e kanë kaluar COVID-in ose që janë në fazat e fundit të COVID-it, vënë re që ndjejnë apo nuhasin aroma që në fakt nuk janë në ambientin që ata i rrethojnë. Është ende herët për të nxjerrë konkluzionin, ndërse ky virus vërtet shkakton dëmtime të bulbit olfaktor që është përgjegjës për nuhatin, apo është thjesht ndoshta një gjetje rastësore. Mjekja bën apel që të shëruarve të cilët nuk i është rikthyer pas një kohe të gjatë nuhatja dhe shija, të konsultohen me neurologët, pasi mund të kenë probleme të cilat rrezikojnë shëndetin.